forca dhe nderi janë rrobat e saj dhe qesh për ditët që do të vinë. Ajo është një grua që përtej bukurisë dhe gëzimit në fytyrë, shumë shpejt kupton dhe urtësinë që ka në sjellje, perceptim e veprime. Një grua besimi, një bije bindur, kjo fal asaj se ku e ka themeluar jetën e saj. Pikërisht, te guri qoshes, për të qeni e nderi në atë që di dhe bën. Mirë, unë ju falenderoj për mundësinë që më dhatë për të ndarë ca copëza nga jeta ime me juve dhe si shtethe ti për të dhënë lavdi Zotit për atë që Zoti ka bërë një jetën time. Për ata që nuk më njohin, unë quhem Silvana Kraja, me profesion jam farmaciste, jam e martuar dhe nënë e tre fëmijëve. Ne kemi patur mundësinë që të bëjmë një bisedë të gjatë bashkë, që i kaloj pritshmëritë e mia, ndaj jam shumë e gëzuar për gjërat që ti do ndash sot. Vërtet. Unë ndoshta do ta filloj ndaj pak që nga fëmijëria ime. Flas shumë shkurt për jardhën e familjes time. Unë jam vajza e parë një familje me 5 kalamaj. Prindërit e mi, mamaja ime është infermiere, babi më stomatolog. Ata janë martuar një mosh relativisht të re, sapo kishin mbaruar shkollat e mesme profesionale, babi stomatologjinë, mami për infermieri, punuan ca vite, sistemi koha ishte e till, megjithëse që në zonës të shkëlqyer nuk u dha mundësia më njëherë të vazhdonin shkollat e larta, kështu që ata u njohën në punë, u martuan, ndërtuan jetën familjen e tyre dhe shumë shpejt ata u përballen me një sfidë në fakt që e zgjodhën vetë për të mirën e familjes dhe gjërave që do vinin më vonë, por që një sfidë dhe një sakrificë jo e lehtë për të dy ata. Në mënyrë që babi të kishte mundësin të vazhdojnë dhe shkollën e lartë, mami hoqi dorë nga kjo mundësi e saja, që në fakt dhe ajo e kishte, për qëndruar me prindrit e babit të cilët kanë jetuar gjatë gjithë kohës me familjen tonë, se babi është djali vetëm, ka qenë fëmijë vetëm në familjen e ti, dhe ndërkohë dhe për të na rritur dhe për të kujdesur për ne fëmijët. Kështu që kur unë mendoj, nëse unë mendoj veten në kohën e saj dhe të marr vendimin që ka marr ajo, nuk e di nëse unë do isha e mundur që ta merrja përsipër një përgjegjësi të tillë që unë të rrisja fëmijët e mi dhe bashkëshortit tim t'i japja mundësinë që ai të shkollohej, të ecte përpara, shumë e vështirë, duke patur parasysh edhe kohën që ka qenë tani në vërtet jetojmë në familje dhe kishim gjyshrit që patjetër ishin shumë ndihmë, por përgjegjësia kryesore ka qenë patjetër e mamit tim. Dhe ti ke qenë një ndihmë shumë e madhe për të, një fëmijë bindur dhe u bëre si një mama e dytë në familje. Po, për shkak se thash dhe kushtet ishin të tilla dhe ishe e detyruar, isha aty dhe do gjendi diçka që ti duhet ta bëje. Diferenca që un kam me motrat e mia është nga 2 vjet, domethënë 2 vjet me pranverën, me motrën e dytë, 4 vjet i bie me motrën e tretë. Pastaj ka ardhur vllai e ndriti, që është vllai i madh, gati 7 vjet diferencë me mua, dhe është dhe vllai tjetër i vogël, Aureli, që është pothuajse 12 vjet diferencë me mua. Ndoshta me motrat nuk është se kam pasur shumë dorë ndihmuese në rritjen apo në mirëritjen e tyre, se kemi pas një diferencë shumë të vogël vitesh, por këtë kam ndier më shumë tek vëllezrit, po. Te vëllezrit dhe ndoshta edhe ishte edhe ajo ideja që shikoj tani ti je vajzë e madhe dhe duhet të jesh shembull për gjithë ata të tjerët. Mundohesha të bëja më të mirën time në gjithçka që bëja. Po, ishte shumë impresionuese kur më ke thënë që unë nuk është se kam kaluar kohë me Lojra si bashkëmoshatarët e mi. Ti shikoj nga dritarja, dhe ndërkohë ti ishe fokusuar te gjërat të cilat kishën familje dhe argëtimi ynë ti vetëm ishin librat. Po, kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet. Tani në fillimet e mia, librat erdhen pak më vonë, por kjo ka filluar që kur isha akoma dhe pak më e vogël. Dilja luaja, por mami do të thoshte, Silvana, hajde brenda se kam nevojë të më ndihmosh me këtë gjë apo me këtë gjë në vogël, ose rri me motrën se më duhet të bëj këtë punë, ose shiko vllajin se duhet të shkoj këtu. Dhe më duhet të lija lojën, ndoshta me shoqet edhe të vija brenda. Por një detaj shumë i bukur është që në fillim ju keni qenë tre vajza. Personi që ka këmbgulur për të patur një vlla ke qenë ti. Herën pas herën luaja me shoqet edhe ndihesha keq që nuk kisha dikë që të ishte në krahun tim që të më mbronte. Ato të gjitha kishin vëllezrit e tyre dhe do vinte vllai njerëz sa do thoshte ç'a bëhet këtu, do bëhet kështu si them unë, edhe do i dilte në mbrojtje. Unë ndihesha shumë keq, domethënë që nuk e kisha
isha, nuk isha dike që të më mbronte. E shkoja tek mami shpesh herë dhe duke qartë isha, po mami, pse unë nuk kam një vlla? Pse s'më ke bërë një vlla dhe mua? Të lutem më bëj një vlla. Dhe ideja ime ishte që ky vlla do më mbronte mua, domethënë, se isha më pak se 6 vjeç në atë kohë kur e kam kërkuar këtë gjë. Dhe mami ma ka kujtuar, ma ka thënë më mbrapa se ti e ke kërkuar shumë. Më kujtohet diçka që ndoshta për disa vite kishte qëndruar e fjetur brenda meje, një kujtim i fjetur dhe më shkujtuar, ndoshta në vitet e mëvonshme. Mbaj mend unë bësha gati për të hyrë në klasën e parë, edhe prindërit e mi bashkë me dy motrat ju dha mundësia që shkonin me pushime në plazh, mundësitë nuk ishin të shumta në atë kohë. Ne jetonim në fshat. Dhe ishte koha e shtatorit, unë do futesha në shkollë, ata mua nuk më merrnin dot, po ndërkohë dhe nuk mund ta hiqnin këtë mundësi që ishin edhe për dy motrat e tjera për t'i çuar në kamp me pushime. Ata shkojnë, nisen për pushime dhe mami më porosit, unë do filloja shkollën, më jep ato porosit që domethënë kishte caktuar për mua dhe më lë edhe një kartë monedh, lek për t'i pasur për nevojat që mua do më duheshin gjatë atyre dy javëve që ata nuk do ishin. Ndodh që në atë kohë vjen vajza e gjagjajt babit tim, ne u thrasim halla vajzave gjagjajt babit dhe qunave gjagjajt se babi nuk thash nuk ka pasur vlezra apo motra. Ne mbaj mend në atë kohë kemi pas një në fshat kemi pas një kishtë vjetër. Unë tani nuk e di, çuditem se si ja ka qëndruar, ka rezistuar e paprishur, sepse këtu bëhet fjalë për vitet 88, 89, që po flas tani. Ishte diku gati gjysmë orë larg nga shtëpia jonë. Dhe këto zakonisht kur vinin, domethën kishin qef që edhe të shkonin, po duhet shkonin fshehurazi. Nuk bëj fjalë për besim, nuk bëj fjalë që të përmendej termi Zot, domethënë publikisht në fshehtësi brenda familjes dhe mund të përmendej, por nuk kjo nuk ishte publike. Dhe halla më thotë se shikoj thotë sundua thotë të shkoj thotë në kohën e drekës sot të bëj thotë një vizitë thotë në kish. Unë marr veshja e do shkonte atje dhe i them halli them dua të vi dhon me ty. Po mirë thotë kjo hajte. Shkojm në kohën e drekës në mënyrë që njerëzit kishin mbaruar punën edhe futeshin brenda dhe nuk kishte shumë lëvizje, në mënyrë që të mos binte në sy se kjo po shkonte në kish. Edhe mendimi që mua më erdhi thash unë do marr thash këtë lekun që më ka dhënë mami dhe unë do ta çoj tek ajo kisha atje ku ta thonë që është ai Zoti që edhe mund të bëjmë rekulli dhe unë do t'i kërkoj një vllati. E ke bler vllajin. E kam bler vllajin me besim. Po kam bërë një ofertë sakrifice. Siç i mora ato lekët i mora dhe ndërkohë kisha edhe frikën se thash do vi mami tani dhe do më thotë që ku i ke çuar lekët, çka ke bërë me to? Fundi thash do marr një vllajë, që kjo është më e rëndësishme. Kështu që shkova me hallën aty, u futëm brenda, mbaj mend ajo ka qenë një ndërtesë shumë e vjetër. Dhe unë marr lekët dhe i mbaja fort në gur se nuk doja që halla ime të më shikonte se do shikonte në sa shumë lekë kam, do më thoshte çfarë bën, pse çon, pse jep gjithë këto lekë. Edhe i kam marrë ato lekë, i kam futur diku aty në një qartë asaj skulpturës, edhe pastaj kemi ikur. Unë e harrova këtë detaj, por Zoti nuk e harroi. Sepse ndodhi që ai ka qenë shtatori i vitit 88, në mos gaboj se 89. Në korrik të vitit pasardhës, unë jam bërë me vlla. Fiks pas 9 muajsh. Ndoshta 9 muaj nuk e di, pak a shumë, por unë e bëra me vlla, lindi vlla i parë, domethënë ishte një gëzim jashtëzakonshëm. Tani unë isha vetëm 7 vjeç, edhe as mund të kuptoj, por kisha një gëzim shumë të madh brenda meje. Kjo është hera e parë që ti ke parë dorën e Perëndis. Po, e vërtet. Por nuk do të mbaronte me kaq, ti do ta shikoje vazhdimisht e vazhdimisht në jetën tënde. Absolutisht, absolutisht. Pavarësisht se unë vim nga një familje me tradita të krishtera. Dhe termi Zot përmendej po shumë, domethënë me shumë i rezervuar, sepse koha atëherë nuk e lejonte. Por shumë shpejt ndodhi që u hap liria besimit, ne mund të kishim ca broshura, ne mund të kishim ca bibla, ku ne mund të lexonim diçka, ku ne mund të kuptonim diçka pak më tepër. Është dikush që më do, është dikush që kujdeset, është dikush i fuqishëm. Unë nuk e njoh, por që është dikush. Edhe shpesh herë do shkoja ti lutesh atij për nevojat që unë kisha. Dhe me familjen ju largoheni nga fshati, ne shkojmë në Puk në qytet. Aty kisha ku ne shkonim ishte shumë afër dhe ne ishim shumë të rregull, domethënë gjitha takimet që bëheshin aty, një herë të paktën një herë në javë ose dy herë në javë. Mbaj mend që unë shkoja aty dhe do lutesha gjatë gjithë kohës për ato gjëra që unë kisha nevojë. Me asë unë lutesha, më sa një herë Zoti nuk më ka zhgënjur asnjëherë, gjithmonë i shpërgjigjur lutjeve të mia. Madje unë do të kujtoj një detaj para se ne të shkonim aty, kur ne kemi qenë akoma, domethënë në fshat në Iball,
ishin ato kohët kur rrugët ishin shumë ishin të prishura, siç ka qenë koha, dimri ishte shumë i egër, më i egër se ç'është tani. E babi im ishte gjithmonë i larguar. Sa në shkollë, pastaj në punë, i transferuar me shkollë tjetër, me gjërat e tjera dhe ne prisnim me padurim. Gëzimi më i madh në familje ishte kur vinte babi. Bëhej fest kur vinte babi. Ishte borë, ishte shumë ftohtë. E tani unë mendoja tani babi është duke ardhur, është në makinë, po sikur të ndodhë një aksident, po sikur ndodhë diçka. Dhe ç'a bëja? Unë lutesha. Në zë, domethënë pas zë. Gjatë gjithkohës desha duke u lutur që Zoti mbroje babin, të lutem mos i ndodhë ndonjë aksident, të lutem të vi mirë. Ashtu, në errësirë, në heshtje, asnjëherë babit nuk i ndodhi asnjë aksident. Zoti e ruajti, domethënë engjëjt e tij besoi se e mbrojtën. Domethënë nga këto gjëra që ky Zot që un pak e njihja, po kishte bërë kaq shumë gjëra për mua. Ne dëgjuam për Jezusin, për birën e Perëndis, që ai ishte i mirë, por për atë nuk kisha një njohje. Dija që është një Zot i madh i padukshëm diku që bën mirë nëse ti sillesh mirë, pa mund të bëj dhe keq nëse ti sillesh keq, prandaj duhet të sillesh mirë. Duhet të bësh gjëra të mira. Për frymën e shenjtë ishte thjesht dikush që kishte ngjitur Marinë për të ardhur Jezusi dhe vetëm kaq. Babi jot si njerëz me shumë vizion, njerëz që ka dashur të japi më të mirën për familjen e vet, ju spostoi nga qyteti Pukës duke ardhur për në Tiranë. Një tjetër atmosferë, sfida të reja, por ju keni patur fatin që një familje madhe, jeni shok me njëri tjetrin, jeni miq, nuk ndihesh aq në presion sa mund të ndihet një, si nuk ka një familje të madhe. Është vërtet. Ne kemi ardhur pikërisht në fund të vitit të katërt, kur kam mbaruar gjimnazin në qytetin e Pukës, ne jemi transferuar këtu në Tiranë për të vazhduar në pastaj shkollën e lartë. Ka qenë një bekim jashtëzakonshëm për mua, që nuk jam përballur me shumë sfida që ndoshta bashkëmoshatarët e mi natë ku janë përballur me konviktet, me lëvizjet, se unë kisha familjen dhe ishte një ndihmës shumë e madhe për mua. Me babin, domethënë ishte një marrëdhënie e tillë, fjala e tij gjithmonë ka zënë vend tek unë. Edhe ka qenë një ka pasi ndërim të jashtëzakonshëm. Pra atë çfarë thoshte, nuk kishte nevojë ta përsëriste dy herë, ose nëse unë e dija që diçka nuk i pëlqente, thjesht nuk do ta bëja, dhe vetëm kaq. Dhe përveç kësaj, ai gjatë gjithkohës ka pas shumë besim, jo tek unë, por tek motrat e mia, tek fëmijët në përgjithësi. Dhe kur binte diskutimi ndonjëherë me njerëz të tjerë dhe ata thoshin që o po si ti i le vajzat të hipin në autobus të shkojnë, domethënë sepse ne jetonim në institut, në atë kohë për të ardhur në Tiranë rruga ka qenë e prishur. Kjo rrugë që tani bëhet për çerekor, atë shkonte një orë gjysmë me trafikun në Tiranë që kishte. Domethënë ishte kjo ide dhe babi thoshte që unë jam fëmijët e mi, un kam besim te fëmijët e mi. Fakti që ai kishte besim tek unë, po flasë dhe po flasë për vetën time, më punë të mua që unë kur mos ja thuja zemrën ati. Po. Ishte shumë e rëndësishme, dhe më thanë që unë ta ruaja. Ishte shumë e qmuar besimi që e kishte tek unë. Dhe nuk e kisha menduar ndo një herë që mund të vinte një moment që unë do konfrontohesha për diçka me të. Gjatë kësaj kohë që ne ishim këtu në Tiranë, unë fillova dhe po mendoja gjëra që Zoti kishte bërë për mua. E ndërkohë që rria në atë kohën time në vetminë tim ose duke ecur në autobus, se merrte thash shumë kohë dhe mendoja, thjesht mendoja. Shpeshherë do natyrë meditative. Po, do ngreha kokën nga dritara e sytë larg nga qendra, thosha Zoti je shumë i mirë, je treguar shumë i mirë me mua. Edhe falënderoja Zotin për gjërat që kishte bërë. Po nga ana tjetër thoja që ti je kaq i madh dhe ti je më i madh se sa unë të njoh. Dhe thoja që dua të njoh më shumë se kaq, të lutem ma shfaq vetëm tënde. Në çastjet e mia ndaj Perëndis, vjen një moment edhe unë ndeshem me persona që mua më flasin për këtë Perëndi që unë nuk e njeh edhe aq mirë. Më flasin për këtë Jezus që është personal. Më flasin për këtë Jezus që jo thjesht vdiq, edhe mua deri atëherë më kishte ardhur keq se ai vdiq si një i pafajshëm. Por ata më shpjeguan që për shkak të vdekjes së tij, unë mund të kisha jetë. E mund të kisha jetë të përjetshme, po mund të kisha edhe një jetë bekuar këtu në tokë, po mund të kisha edhe një marrëdhënie me Perëndin. Krejt papritur kjo gjë u bë shumë reale dhe shumë e çmuar pastaj për mua. Më ftuan në një kishë ungjëllore. Unë shkova në kishë ungjëllore fillimisht, mbaj mend që isha shumë refraktare edhe shumë e kujdesshme, sepse feja cilës unë i përkisja ishte shumë e qmuar, ishte një traditë brez mbas brezi, edhe unë pras një lloj arsye nuk do të ratoja fen time. Unë po kërkoja Zotin dhe doja gjeja Zotin, por nuk do të ratoja fen time. Dhe në momentin që unë shkoj aty, një nga gjërat që mua më bën përshtypje kur unë dëgjoj predikuesin ishte se ai po fliste me shumë autoritet.
e një autoriteti tillë sa që mua më preku deri dhe në ofendim. Thash, kush është ky që flet me kaq autoritet për Perëndin, a thua sikur ky e një Perëndin, sikur ky e ka takuar Perëndin, ku e gjen guximin të flas me kaq forcë për atë fjalë që në fakt ishte në Bibël. Unë më vonë pastaj e kuptova që në fakt ne gjithë jemi të thirrur për ta njohur Zotin edhe për ta folur me autoritet fjalën e Perëndis, sepse vetëm duke e folur në këtë mënyrë me autoritet, duke njohur, duke ditur autoritetin që ne kemi në këtë fjalë, ajo bë dhe fuqishme veprose për jetën tonë. Por unë jo menjëherë e pranova Jezusin si shpëtimtarin tim. Që shumë e vështirë në fakt, unë isha mësuar gjatë gjithë kohës që çdo gjë ta merja me meritokraci. Shkollën kisha luftuar për të arritur rezultate dhe po e kisha marr, e kisha korrur domethënë mundin e punës time, frytin e punës e mundit tim. Por që të më jepte dikush falas, kjo gjë për mua ishte domethënë nuk logjika ime nuk e perceptonte. Nuk arrija dot ta kapja. Dhe kur më thuaj që shpëtimi është dhuratë, që Jezus i vdish për mëkatet e tua, që ti mjafton vetëm ta pranosh atë gjë dhe mëkatet tua janë falur, e ti mund të jesh një bije Perëndis. Unë thosha, po për veprat, ku shkuan veprat? Nuk kanë rëndësi veprat? Jo, veprat kanë rëndësi, por ti duhet pranosh të si dhuratë shpëtimin. Po jo, po përsëri veprat, thoj unë. Ti fillon me dhuratë pra. Unë filloj me dhuratë, po. Unë kam shkuar për disa muaj në kishën ungjillore, ku aty dëgjoj predikim pas predikimi, mësim pas mësimi. Më thanë që është mirë të kesh një bibël që të mund ta lexosh vetë fjalën e Perëndis në shtëpi. Unë nuk pranova të marr një bibël aty, sepse unë kisha dëgjuar më përpara që janë ungjillor dhe këta kanë marr fjalën e Zotit dhe e kanë shkurtuar dhe kanë mbajtur vetëm ato vargje që aty u pëlqejnë dhe pjesët e tjera ato i kanë hequr. Edhe unë kisha këtë koncept në mendjen time. Kështu që unë thashë, nuk do ta marr bibël, thashë unë kam një bibël në shtëpi dhe kisha një bibël të marr nga kisha ku kisha shkuar më përpara një bibël në familje që me thënë drejtën ajo nuk është të hapej ndonjëherë, thjesht rrinte aty në dollap, dhe unë marr biblën dhe filloj të lexoj. Mbaja shënime nga vargje që jepesh nga pastori që predikonte, shkoja në shtëpi me biblën time të vjetër, do i lexoja dhe do shikoja që ishin të njëjtat. Dhe unë pashë këtu nuk kishte ndonjë ndryshim, ishte e njëjta gjë. Në fillim nuk e kuptoja këto. Por me kalimin e kohës, kuptimi erdhi, domethënë tek unë. Kuptimi erdhi tek unë dhe unë nuk kam një ditë ku mund të them që i kam thënë po Zot, Zot dua që ti të bësh Zot jetës time. Nuk kam një ditë fikse, siç mund ta ketë dikush tjetër. Po ka një ditë kur unë isha duke ecur me një shoqen time në rrugët e Tiranës me një shoqen e fakultetit dhe unë po i flisja se këto gjëra që domethënë kishin filluar më trazonin dhe krejt papritur domethënë po bëshin shumë të rëndësishme për jetën time. Ndërkohë që unë po i flisja asaj, krejt papritur i thash, po shiko thash se shpëtimi është dhuratë. Edhe thash, kjo nuk vjen si pasojë e veprave tona. Ne mund t'i bëjmë veprat, kaq se ne marrim një natyrë të re, marrim natyrën e Perëndis dhe sikur unë të dua të bëj të keqen, tashmë nuk e bëj dot se s'është natyrën time dhe si rezultati sa i vjen vepra, apo jo se unë me anë të veprës do bëhemi pranuar, do pranohem apo do shpëtohem. Edhe në këtë moment unë kam ndaluar në rrugë dhe kam thënë prit të lutem, thash ndalo thash sepse të gjesh unë sa po thash ta thash ta pohova aty e kam po e pohoj për herë të parë për veten time. Mbaj mend që aty ka një gëzim jashtëzakonshëm në zemrën time. Ka një paqe, ka një siguri sepse unë deri në atë moment jetoja jetën me frikë. Qa do ndodhi sot, qa do ndodhi nesër, po qa do ndodhi pastaj. Në fakt, unë kisha bërë një hap në mbretërinë e Perëndis, që mbretëria e Perëndis, kjo është, si që thotë, të romakët është drejtësia, paqja dhe gëzimi në frymën e shenjtë. Dhe kam përshtypjen për shembull fakti që ti ke patur një marrëdhënie të tillë me babain tënd, që ai të besonte ty, e dinte çfarë bie kishte, çfarë biash kishte. Dhe fakti që ti nuk duhet t'ia thyej zemrën, kishte kaq shumë dashuri. E vlerësoje kaq shumë besimin që e kishe ndërtuar në ty, sa ti doje vetëm ta nderoje. Kështu është në fakt dhe me besimin, me çështjen e veprave. Po, ku ti di sa shumë të do, çfarë ka bërë Perëndia për ty, dhe çfarë bën si na ruan, si kujdeset, ne jemi bebi asyrit për të. Në nuk ka të bëjë me që unë do bëj vepra që të shpëtojmë, ne tashmë jemi të shpëtuar. Absolutisht. Unë bëj vepra për të gëzuar zemrën e Atit. Mendoj që kjo lloj platforme jetës tënde familjare të ka bërë të ndihmosh thellë marrëdhënien me Perëndin. Po. E kam menduar dhe këtë gjë. Nderimi që kam pas ndaj babit tim, edhe në kjo pozitë nderuese që kam pas ndaj tij, më ka ndihmuar që të kem një marrëdhënie në fakt të shëndoshme me Perëndin. Por hir të vërtetës, nuk kam pas plagë që më duhet ti shëroja. Po unë isha në mëkat, absolutisht që po isha në mëkat. Nuk kisha vrarë, nuk kisha bërë vjedhje për të merituar burgun,
po kisha mashtruar, po kisha pasur zili, po kisha gjelozuar, po kisha pas lakmi, po isha sjell me arrogancë, e kisha bërë shumë gjëra të tjera, sa që veprat e mia të mira nuk mjaftonin për më bënin dot të përsosur. E vetmja gjë, domethënë, kjo është vetëm duke pranuar hirin edhe gjakun e Jezusit. Po si ndryshoi jeta jote mbasi ti pranove Krishtin? Se besoj kur e vërteta e Perëndis derdhet, sjell edhe trazira. Nuk u shesh me lule. Ti besosh Perëndis, nuk u shesh me lule. Është vërtet dhe kur ajo pikturë e bukur që ti ke përpara teje, veç kur të përmbyset një ditë. Sfida më e madhe në fakt ka qenë me familjen time, domethënë pikërisht me babin, me mamin, sepse ato e mendonin sikur unë tashmë kisha trajtuar fen. Unë nuk kisha ndruar fe dhe asë nuk doja fe. Unë doja thjesht një marrëdhënie me Zotin. Doja vetëm ta njeja Zotin. Ka pas momente të vështira, domethënë që kam kaluar realisht në atë kohë. Kjo gjë u bë pak dhe më e vështirë kur motra ime e dytë pranvera erdhi dhe ajo në besim. Ajo mori një mrekulli shëndetësore, domethënë në jetën e saj, pra u shërua, mori një shërim dhe aty ajo pranoi Jezusin. Shumë pak kohë më mbrapa erdhi dhe motra tjetër e vogël Elsa. Pak më vonë erdhi dhe vllai i vogël Aureli. Pra ajo ku ishin katër. Pastaj që një periudhë kohë ku patëm një, domethënë një përballje me familjen ku u vendasëm një pozicion që ne nuk duhet, domethënë ne nuk mund të shkonim në kishë për një periudhë kohë, që një periudhë kohë shkurtër. Edhe në bindje në fakt ndaj tyre, se përderisa ishim në nënçatinë e tyre, ishim në autoritetin e tyre dhe edhe për respekt dhe për nderim, ne u bindëm që ne të mos shkojmë për një farë kohë në kishë. Dhe por ajo që unë thash dy motrave të mia dhe vllai thash ne nuk mund të shkojmë kish tash për një farë kohe, besojmë se Zoti të shumë shpejt do bëjë një rrugë që ne mund të shkojmë aty dhe lirisht ne dëgjojmë të mbushemi dhe me fjalën e tij dhe ta lavdërojmë Zotin bashkë me vëllezërit dhe motrat e tjerë në besim. Thash po gjatë kësaj kohe thash ne do të qëndrojmë në shtëpi, por kush na pengon që ne këtu të bëjmë kish në shtëpi? Fjala Zotit thotë që aty ku janë dy veta të mbledhura në emrin tim, un jam në mesin e tyre, thotë Jezusi. Kështu çfarë bënim neve? Ato ditë që ishte takimi kishës, ne bënim takim kishën në shtëpinë tonë. Prindit normalisht ishin në punë, ne do mlidheshim në atë orar, do këndonim 2-3 këngë lavdërimi adhurimi, asa ne dinim se nuk kisha shumë kohë në besim, mund kisha gati një vit, pa, një vit e gjysëm. Po me shumë intensitet. Me shumë intensitet, është e vërtet. Dhe pastaj do hapnim Biblën, do lexonim, do komentonim. Unë atë kohë bëra pastorja këtyre të vegjëlve në shtëpinë tonë dhe i Zoti pastaj solli një rrugë, do më thënë, hapi një derë. Dhe ti ke qenë ajo vajza që e ke shfrytëzuar kohën në maksimum, e ke menaxhuar ato në mënyrën më të mirë të mundshme. Ishe studente, ndërko punoje, si farmaciste, dhe më pas, kur mbarove shkollën e lartë, nuk punoje në një punë, po në dy punë, por në gjithë të periudhë, ti nuk e lënë asnjëherë shërbesat e kishës. Gjithmonë ke qenë e pranishme, e me një zelë të jashtëzakonshëm. Dhe kjo ka bërë në fakt që ti të ndërtohesh me një themel të fortë. Absolutisht. Ishte shumë rëndësishme për mua, sepse unë u shehesha, aty merja forcë. Të dëgjosh, nuk është se ishte një traditë dhe hajtë se unë po shkoja thjesht për shkuar. Jo, unë kisha nevojë. Kishte raste ku unë shkoja në kishë dhe pastori fliste, unë vetëm qahe gjithë gjithkohë, sepse fjala që i fliste prekte kaq shumë zemrën time. Kishte herë që unë shkoja aty dhe pastori fliste dhe unë thosha, ky po flet vetëm për mua, nga i di këto gjëra që po kaloj unë. Më duket sikur fliste vetëm mua. Ndoshta u fliste edhe shumë të tjerëve, por Zoti e dinte se për çfarë unë kisha nevojë. Në vitin e fundit të shkollës së lartë, unë isha edhe në punë, isha edhe në shkollë, por unë vendosa të bëjë të ndjek dhe shkollën biblike. Dhe ka qenë një bekim jashtëzakonshëm për jetën time, sepse u vendosën sa themele, sa të vërteta që nuk do hiqeshin më. Një vajzë e bukur si ty, me një profesion shumë të mirë si farmaciste, megjithatë ti nuk ishe në atë që mbarova shkollën, tani jam në dy punë, edhe zakonisht njeriu fillon të shikoj rreth e rrotull se cili do jetë personi me cilin unë do krijoj familjen. Ti ke qenë kaq e fokusuar në Perëndin dhe nga ajo vajza që shqetësohesh shumë për të nesërmen, ti u bëre vajza që e le gjithçka Zotit dhe ai do siguronte dhe ai do t'i sillte në rrugën tënde gjërat. Edhe njeriu në jetës. Dhe në fakt ashtu ndodhi. Ti pa e kërkuar, Perëndia solli në rrugën tënde një djalë shumë serioz në Perëndin, që kishte të njëjtin pasion për Zotin. Dhe që aty ju hapon sytë dhe pa një hirushe si ty.
Faleminderit për komplimentin. Nuk e kam parë asnjëherë veten të tillë, as nuk e shoh. Falenderoj gjithsesi. Po, ka qenë vërtet, domethënë një kohë kur kisha mbaruar shkollën e lartë, unë gjithë kohës kthehej me veten time, edhe kur nuk kisha ardhur në besim që pa mbaruar shkollën, as nuk mendoj për të pasur një lidhje që për mua gjithmonë ishte një lidhje serioze. Nuk mendoj për të pasur asnjë lloj lidhje tjetër, as kur isha pa shpëtuar, absolutisht klasike. Klasike. Edhe pasi mbarova shkollën, vërtet isha aq e plotësuar me Perëndin, nuk më shkonte mendja. Madje nganjëherë mami më thoshte që, "Ha, domethënë ka është dikush, po interesohet dikush, a është dikush që po nje?" Jo, i thosha mami, thosha nuk është askush, do të them vetë, thosha tani për momentin nuk e kam mendjen fare. Siç ishte mami, ishte edhe gruaja pastorit. Së dhe gratë e pastorëve janë që janë shumë bekim, kanë të njëjtin merak e prekupim për vajzat që kanë në kish. Tash i gocat na u rritën. Na u bën të zonjat e vetës, tash duhet t'i fejojmë, t'i martojmë, të ndërtojmë familjen e tyre. Her pas here gruaja e pastorit, që kam pasur, Miranda, her pas here do më thoshte Silvana, fillo shiko tani, lutu, mbaj në lutje këtë gjë. I thosha, jo, të lutem mos më thuaj se për momentin nuk thjesht nuk kanë ditë nevojshme dhe e di që do vi një ditë, një moment do ndodhi, por tani nuk e shikoj veten domethënë në këtë gjë. Miranda më thot këtë, më thot, po pse nuk mendon tha për Eltonin, tha lutu tha një herë. Un kam qeshur me të madhe dhe kemi qenë kështu duke folur siç po flasim unë dhe ti tani në zyrën e kishës poshtë. Aq nuk e kisha menduar sa nëse do ishim unë dhe ai të vetmit persona në këtë botë, ne nuk do bëheshim bashk. Sepse un kisha pas një periudhë kohë që un kisha qenë në një rreth shoqëror dhe afër ti dhe nuk kisha pas një ndjenjë. Dhe ajo çfarë uni thash, un i shkova me këtë, kur ajo më tha këtë gjë, un qëndrova me këtë idenë që thash kjo nuk mund të ndodhi. I thash, sepse ky njeri ka qenë afër me për një farë kohë, pavarësisht se koha kishte kaluar, ai ishte në një punë tjetër dhe edhe në kishte nuk takoheshim shumë shpesh sepse të tjera shërbesa ndishja unë, të tjera ndishte ai dhe koha gati një vit e gjysmë unë edhe më mos e kisha takuar dhe fare. Unë nuk dija se ç'bëhej me të, nuk dija na ishte në një lidhje apo kishte, nuk e di domosë si kishte rrjedhur jeta aty. Dhe i thash nëse do kishte ndodhur diçka, mund kishte ndodhur ku ne ishim më afër. Kështu që s'ka se si të lind tani diçka. Pastaj ka qenë një gest që u bë nga ana, jo vetëm nga ana Eltonit, po një grup nga kisha dalin për drekë dhe vinë më takojnë mua në orarin e punës shumë kisha. Aty ka qenë, mund të them, një takim miqësor në grup që u bë dhe mbas këtij momenti, mbas pak ditësh, ai më ka marrë në telefon pastaj. Thjesht më ka pyetur si je, edhe i thash mirë si je ti dhe po rria e habitur tash pse më morën telefon dhe tha po ja tha thjesht apo bëj tha një telefonat antistres. Dhe kjo fjala telefonat antistres për mua ishte gjë shumë e madhe, sepse duke njohur Eltonin, ai nuk bënte kurrë një kompliment, sepse donte të ishte shumë kujdesshëm në marrëdhënie me njerëz tash më tepër me vajzat, aq më ndoshta edhe me mua në këtë rast. Ua, ky guxoi thash të bëj një kompliment, Toni ka ardhur, më ka takuar, më ka kërkuar që dalim pim kafe, bëjmë një njohje më së normale, më së miqësore. E dini që këto dalje kishin të bënin me një njohje më të thellë. Ishte dhe... e ditur nga ana e secilit, po e pa thënë. Thjesht ne po dilnim dhe më shumë bisedat tona ishin mbi çështjet e besimit, po mbi çështjet me rëndësi të besimit, me mënyrën se si ne shikonim jetën, me mënyrën se si ne shikonim të ardhmen, marrëdhënien me Zotin, gjëra të rëndësishme, gjëra që janë të rëndësishme. Brenda një kohe shumë të shkurtër, gati 2 mujore mbasi ne kishim dalë, ulemi një ditë në kafe, edhe Toni normalisht për ndjenjat e tia ndaj meje dhe dëshirën që e kishte domethënë për të lidhur martesë dhe jetën me mua. Normalisht që unë tashmë e kisha marrë konfirmimin brenda meje që po ky është personi që do jetë bashkëshorti yt. Propozimi që të bëri, a ishte sikur po jepte lajme apo sa ishin gazetar i medias pikërisht në katalogun e lajmeve? Me thënë të drejtë, ishte shumë i rezervuar. Jashtëzakonisht i rezervuar. Dhe shumë gjëra më është dashti marrë me mend. Po, dhe pastaj, do më thënë, që ta kem të qartë, ti dëshë të martohesh me mua. Dhe ishte, po, faleminderit që e the ti dhe nuk ma le ta fashon. Ashtu, dhe? Më shpëtove. Dhe shaka. Jo, ai këtë gjeti guximin, do më thënë, dhe tha këtë gjë, por dhe ai i bindur. Jo, ti e ndimove që e ta... Po, edhe ai i bindur që po e se në një teren të sigur, se nuk ishte nga ata persona që shtynte shumë, do më thënë, donte dhe ai sigurinë e ti, do më të dinte se ku po shkel. Pra, brënda një viti, ne u njohëm, u fejuam, u martuam. Dhe normalisht po i besonim Zotit për një shtëpi, ne donim të kishim një shtëpi tonë, nuk donim që të merrim një shtëpi me qira. Dhe ishim në lutje gjatë gjithë kohës. Kur kam hyrë tek dera asaj shtëpie që ne jemi tani dhe që u bë shtëpia jon,
aty kam thënë, Toni, kjo është shtëpia, nuk do kërkojmë tjetër. Pastaj se si ajo u bë mundur miratimi i kredis, ka qenë një mrekulli më vete, na është miratuar kredia vetëm 2 javë para dasmës, dhe janë bërë, gjithçka është bërë, domethënë në një mënyrë shumë të shpejtë, arredimi, gjitha gjërat. Por zoti ka sjell domethënë aq mbar dhe ka qenë shumë bekim. Edhe ne shlyem atë kredi shumë më përpara se sa që ishte koha për cilën ne e morëm, e ne nuk e kemi ndier kur barrën asaj shtëpie. Një bekim shumë i madh për jetën tonë, për cilën ne jemi një ndërgjua që ne jemi falendëruese pafund Zotit. Dhe Perëndia të tregon në zemrën tënde që nga një vajzë që punoje në dy punëra si farmaciste, ai të thret në një vizion shumë të qartë për të patur biznesin tënd, për të patur farmacinë tënde. Edhe në këtë pikë ti ke parë dorën e Perëndisë. Për vendin ku ti e hape, ku ti shërben me biznesin tënd, për mënyrën se si rridhin gjërat aty, por edhe këto kanë patur sfidat e veta që ti ke qëndruar në Perëndin dhe është vërtet. Dhe ke parë që do Perëndia që ti jesh aty. Absolutisht. Jo duan rrethanat, jo do ti. Po do Perëndia ti jesh aty. Që fillimisht donte Perëndia që unë të isha aty ku jam, se në natyrshmen nuk do më kishte tërhequr ndonjëherë që unë të isha aty. Unë kisha punuar në mes bllokut për disa vite, e punësuar dhe pastaj unë shkëputëm pak më në periferi të Tiranës për të pasur biznesin tim. Thash ne jemi drejtuar në gjitha gjërat e rëndësishme që ne kemi bërë në jetë, jemi drejtuar, domethënë nga kjo paqja e brendshme, nga konfirmimi i brendshëm. Nëse ne nuk e kishim flas ne unë dhe bashkëshorti im, nëse ne se kishim këtë lloj paqje dhe qetësie të brendshme, nuk do ta bënim atë hap. Dhe ne kuptonim kur Zoti ishte se kishim këtë paqje, kishim këtë siguri. Dhe kështu ka ndodhur dhe kur ne marrëm vendosëm të marrim domethënë atë vend të fillojmë biznesin ton. E Zoti është dërguar besnik gjatë gjithë kohës, po ka pasur sfida, shumë sfida, po ne kemi kaluar ato me besim. Dhe tani do prekim pak pjesën që shumë e bukur, shumë e rëndësishme, ato që Perëndia të jep si trashëgimi. Dhe janë pikërisht fëmijët tuaj, ju keni 3, ke djalin të parin, vajzën, dhe Perëndia të ka bekuar dhe me një birë të vogël, qërsi që është jam bitort. Është mrekulli, e në mrekulli që të tre, realisht. Por me të tre, ti ke parë se si Perëndia të ka rritur në stad besimi për te asaj që ti ke menduar. Absolutisht. Absolutisht. Eriku është djali i parë. Eriku është 12 vjeç tani. Është Kristeli vajza që është 9 vjeçë dhe Roeli më i vogli që është vetëm 2 vjeç. Më së të mirë pritur, më së të kërkuar, të ardhur në kohën e duhur. Jam e mrekulluar nga Zoti kur unë shikoj, domethënë fëmijët e mi janë plotësisht të shëndetshëm. Për hir të së vërtetës kam kaluar shtatëni shumë të vështira, por unë kam parë dorën e Zotit që më ka mbajtur gjatë gjithë kohës. Mbaj mend me vajzën unë sapo kisha ngelur shtatzën dhe marr vesh unë isha në rrezik. Dështimin. Bëj këto kontrole që kisha përbër dhe mjeku më sugjeron që unë duhet të rrija, të mos lëvizja, domethënë të mundohesha të bëja një lëvizje jo shumë të madhe. Zoti ngriti një fjalë, një varg që mua unë kisha dëgjuar vite përpara në një konferencë. Po nuk e kisha gjetur lidhjen me vargun biblik, sepse unë jam shumë e prirur që nëse dëgjoj diçka dhe më flet në zemrën time, duhem me patjetër sigurojm që ai është Zoti. Po ka fjalën inkurajimi që ne dëgjojmë nga vëllezër motra dhe lavdi Zotit për këto, po ajo fjalë që mua më mban dhe më jep fuqi është ajo që thot Zoti. Unë doja që ta gjeja, domethënë atë ta sillja ku e kam këtë fjalë të dëgjuar dhe ku mund ta shoh në fjalën e Zotit të thënë dhe këtë premtim të bër. Dhe kjo fjalë ishte që unë nuk do ta lejoj që fryti yt të biri papjekur. Ti nuk do japësh një fryt të papjekur. Edhe më shkojtë e psalmin i dhe aty lexoj, se çdo më thënë për ata që gjejnë knajsi në ligjin e Zotit, se si do jenë ata si një pemë të mbjellar brigjeve të ujë, do më thënë edhe do japin frytin e tyre në kohën e duhur. E kjo që një varg që mua më mbajti. Thash, Zot, po faleminderit, unë kam zgjedhur që knajsi në ligjin tënd, dhe unë do t'a jap frytin tim në kohën e duhur. Dhe gjërat kanë ndryshuar, çdo ditë e më mirë, derisa unë u stabilizova tërësisht. Madje kam qenë inkurajim dhe për një shoqen time që po kalonte po të njëjtën gjë si unë, edhe ka qenë inkurajim jashtëzakonshëm. Edhe fjala e Zotit më ka mbajtur në atë kohë. Ne mbas disa vite thash për shkak se kisha kaluar shtatëni të vështira dhe për një far kohë thash unë kaq, domethënë nuk do bëj fëmijë tjetër. Por vetëm pasi vajza ishte 2, ndoshta 3 vjeç, Zoti filloi të vendoste një ide për të pasur dhe një fëmijë tjetër, një fëmijë të tretë. Unë ndava me bashkëshortin tim këtë gjë, edhe ai mendonte që edhe i pëlqente ideja që ne të kishim dhe një fëmijë tjetër, kushtet nuk kishin, mundësitë nuk kishin, rrethanat ndoshta ne nuk ishim gati, besoj se ne s'ishim gati. Edhe kemi lënë në pritje këtë dëshirë që ishte iniciuar nga Perëndia, po që u bë dhe dëshirë pastaj e zemrës tonë. E kemi lënë në pritje për disa vjet, ndoshta 3-4 vjet, ndoshta diçka më tepër. Derisa erdhi një pikë ku u bë shumë e fortë për mua kjo gjë, saqë un thash, ky është momenti, ky është koha. Unë isha 38 vjeçë.
kur unë vendosa, do më thënë që ta sjell në realitet atë që tashmë Zoti e kishte krijuar në mendjen e tij dhe e kishte vendosur dhe në zemrën time. Sepse fjala e Zotit thotë që përpara se sa ti të krijohesh në trupin, në barkun e nënës tënde unë të kam njohur. E Zoti tashmë e kishte njohur. Si mundesha unë të mos e sillja në jetë atë që Zoti tashmë e kishte njohur? Nuk mund të rrija me këtë pengë të rjetën, që nuk ju binda Zotit për këtë gjë. Tani dikush më thotë po që një fëmijë, do më thënë. Po për mua ishte shumë dhe për mua ishte sfidë. Ishte një kohë ku unë punoja gjithë ditën sepse ndodhi që unë për një periudhë të gjatë kohë ngela pa pasur një punojse në punën time dhe isha detyruar, jo për shkak dëshirësime, po e detyruar ta mbaja vetë nga mëngjesi deri në darkë dhe duke patur parasysh gjithë ato vështirësi që unë kisha kaluar në shtazanitë më përparshme, edhe toni ishte pak hezitues që zemra a është momenti tani dhe thash është momenti tani do të bëjmë një hap besimi. Zoti do siguroj. Dhe me të vërtet, sapo unë kam marrë vesh jam shtazan një javë, mbasi unë kam marrë vesh jam shtazan personi ka sjellë një njerëz në punën time që ne kishim 2-3 vjet që nuk po e gjenim atë njerëz. Zoti e solli që unë të kisha mundësi që t'i jepja pak më shumë kohë vetes dhe pak më rehati, ndoshta ta merja pak më shtruar. Në muajin e 6 pson një hemoragji krejt papritur. Po. Ishte një ditë krejtësisht normale, ndodhi tamam si një rrufe, le të themi në qiell të hapur. Unë shkoj si normalisht në punë, sapo hap derën e punës, kuptova që diçka nuk ishte mirë, diçka ndodhi. Edhe unë shoh që kisha filluar hemoragji. Isha vetëm 6 muajshe. Sapo më saktë sapo kisha mbyllur muajin e 6. Ka qenë nga momentet më të vështira të jetës time. Më duk sikur e gjithë jeta ime në atë moment ka kaluar para syve të mi. Gjëja që kam bërë, kam thirrë emrin Jezus. Jezus, ka thash, më ndihmo. Gjëja dytë, kam mbyll derën me qeles, kam vënë qelsin në derë, kam mbyll derën sepse normalisht nuk mund të hynte njëri. Dhe mes lotësh, edhe një frike. Nuk mund të them se nuk kisha frikë, po kisha frikë, po dhe mes lotësh. Është ngritur brenda meje një fjalë që Zoti më kishte dhënë në fillimet e shtatzanisë time dhe kjo ishte tek Isaia 66, vargu 9. Aty Zoti thotë që nuk do lejoj të vinë dhimbjet e lindjes pa parë frytin e lindjes tënde. Si mund të lejoj që ti të shkosh në ditën e lindjes dhe të mos lindësh? Kjo ishte një fjalë që mua ishte mbjell tek unë në muaj shumë muaj përpara, kishte ngelur aty e ruajtur në zemër dhe nuk e dija që do ishte vërtet një moment kaq i rëndësishëm ku unë më duhet ta ngrija atë fjalë dhe të mbahesha fort tek ajo fjalë. Në atë moment kam thënë Zoti ke premtuar këtë gjë. Të thras ty që të ndërhysh në këtë situatë dhe unë besoj këtë fjalë që ti ke thënë. Nuk është momenti që ky fëmijë të lind tani, sepse me shumë gjasa nuk do jetonte nëse do ndodhte. Me sa unë kisha parë dëgjuar në atë kohë që kishin lindur fëmijët në Shqipëri, nuk kishte jetuar fëmijë në atë moshë 6 muajsh. E unë dija që ishte koha. Mbas këtij momenti, domethënë unë zgjodha të kapesh atë kjo fjalë të mbahesha fort tek kjo. Pastaj kam shkruar mjeku tim, i cili nuk është se më tha ndonjë gjë të madhe, thjesht tha mundohu të rishulu, mos lëvizësh. Mbas këtij momentin Zoti isha lutur dhe ja kisha lënë në dorë këtë gjë dhe prisja që Zoti të vepronte tashmë. Dhe momenti tjetër ishte mbas jam shtrirë, jam ulur aty, kam një kënd aty në punë ku mund të ulesha dhe pushoja. Kam filluar të lavdroj edhe t'i këndoj Zotit. Edhe një këngë që erdhi në zemrën time ishte kënga sa i madh je ti Zot. Sa madhe është mëshira, sa shumë gjëra ti ke bërë për mua. Tani një moment të tillë, të vinte një zemër një këngë e tillë ishte, nuk e di domethënë, ishte s'kam fjalë ta përshkruaj, po dhe forcën që solli tek unë ajo këngë. Dhe mbas kësaj fillova ti kujtoj zemrën si me gjëra që Zoti kishte bërë për mua dhe e dija që do e bënte edhe këtë. Po. Në atë moment hemoragjia ka ndaluar. Po ka ndaluar totalisht. Edhe bebi ka filluar të lëvizë, edhe unë mund ta ndjeja atë pastaj që lëvizte dhe që ishte mirë. Unë falenderoj pa mas Perëndin që Zoti ma dha këtë fjalë që unë mbajta. E kjo fjalë solli jetë për fëmijën tim. E unë tani mund të gëzoj mrekullinë që Zoti ka sjellë në jetën time. Unë kam një dëshmi më tepër në jetën time, e ai fëmijë kur të rrit ka një dëshmi më tepër në jetën e vet. Po. Çfarë Zoti ka bërë për të? Perëndia është për mua një strehë, një forcë, një ndihmë gjithnjë e gatshme në fatkeqësi. Prandaj nuk do të kem frikë. Edhe sikur toka të luaj dhe malet të hidhen në mes të detit dhe ujrat e tij të tërbohen dhe të shkumojnë dhe malet të dridhen në fryerjen e tij.